vetë e kur ambilla me se merej së fund, mbas daljes nga punë, stop, se don... Aji merej me një kompani të pak të dhe që delë të qëkëraja, me një kompani të makinave me qëra, po tek ekstrati kishë një gjithë shumë interesante. Po? Sepse kishë marrë 100% aksioneve, një nga elementet në të cilën ishte kërkuar, pra ishte licensuar kompania e Guran Pilës, ishte edhe trajnimi i gazetarve lokal për ndjekjen për transparencën e investimeve publike në zonat rurale. Trajnimi i gazetarve lokal për transparencën e investimeve publike në ato zonë. Pra, e kene ekstraktin e ti, ishte dhe kjo ju. Pra një ishte dënuar për brasë të si, që ka arritur t'ja hedhë drejtësisë shqiptare, të lirohet për ato arsye që u shpjegova. Dhe tani do trajnoj dhe gazetarët. Do trajnoj dhe gazetarët. Fevzi, kjo është brasja, po ja vetëm se konë të shumë edhe njërë momentin e brasis. Aty je para qenës tregtare. Edhe është mu para qenës tregtare, një nga zonat më të populuara të... A disa drejtus policie kanë shpinë aty, se është dhe Qesharake. Personi vjen me makinë, makina e brasit qëllon, ja. Makina aty është del jashtë kontrolit, pra na jetësën dhe merë makinat e tjera për para.